Të ndëruar shikues, për të folur tani për shpallin e lumit Vjosa Park Kombëtar, si dhe mbrojtjen e mjedisit, të ftuar kemi zotin Lavdosh Peruni, ekspert i mjedisit ambientalist aktivist. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zoti Peruni. Mirë se u gjeta. Faleminderit, kënaqësi të ritakohemi, kemi këtë ngjarje të madhe historike, sikurse është shpallja e Vjosës e lumit Vjosa Park Historik Kombëtar. Kjo do thotë që tani mbrojtja e mjedisit ka kaluar në një nivel tjetër, duke qenë se mjaft ambientalist të organizatave të huaja, po ashtu dhe ato shqiptare, e kanë ngritur zërin dhe kanë bërë thirrje për të. Si konsideroni këtë ngjarje që ka ndodhur para pak ditësh? Unë e konsideroj një ngjarje vërtet historike, siç u trajtua edhe në ditën që u inaugurua si e tillë, si park kombëtar, për arsyeën e thjesht se, ose më them më mirë, themi dy arsye kryesore. E para që është një hapësirë gjerë, pra që përshkon teje teritorin shqiptar, pra nga teritori grek në Adriatik, pra nga pikpamja e hapësirës është mjaft masive si park kombëtar edhe në një zonë malore tipike pa banime. Kjo është një zonë që gjallon, pra ka komunitetet që jetojnë aty prej mira vjetësh, do thoja, dhe kjo është e veçanta. Plus që anë tjetër që e bën historike është edhe në raport me Europën, ku konsiderohet si parku i parë kombëtar i një lumi. Dhe bashkë këto dy elemente përbëjnë atë shumë interesante dhe shumë historike, si që përmëndët dhe ju. Na dyshim, mendoj që do tjetë një aset që do të gjeneroj një pozitivitet në pipamit të zhvillimit të vëndit, duke qënë pra një park kombëtar, pra duke i dhënë një prioritet natyrës, e bën që të ketë një reflektim në shkallë politikash të vëndit tonë, që kjo është mënyra e duhur për një vënd të vogël duke ruajtur natyrën, mund të gjenerosh një mirëqënje edhe për gjithë popullësin. Pra, vëndi vogël me ekosisteme, me teritor shumë të larmishëm nga pikpamja geografike, me një vënd me histori të lashtë, etj. Dhe janë të gjithë element që të inkorporuar e bëjnë shumë të rëndësishme për perspektivën e zhvillimit kujdesin për natyrën. Dhe kjo është rasti më tipik, se kemi zonat të mbrojtura, por që janë pak më të vogla, ndoshta si përfaqe. Parqe kombëtare, po janë, jo, edhe të mëdha janë, po janë në zona shumë të largëta, remote zones, pra zona malore, ku pa dyshim për ruajtjen e natyrës janë shumë të vlefshme, po e parë në integruar me komunitetet ku jetojnë, kjo merr një rëndësi të veçantë. Pra, kemi gati 1 milion banorë që jetojnë në luginën në bazenin, në atë zonën catchment area që i thonë këta, dhe më thënë, kur rjedhin gjithë ujrat në Vjos, kemi parasysh që nga Drinës, nga Gjirokastra, që nga Malet e Pindit në Greqi, pasaj pa dyshim zona e Langaricës, raport me Gjirokastrën, nga Tepelena, pra është të gjitha këto përbëjnë gati 1 milion popullsisë shqiptare dhe si lugin. Pra ndaj merë një vlerë dhe qa. Përreth luginave të tyre, ka zonat të banuarat të cilat janë mjaft të rëndësishme dhe për zhvillimin e tyre, dhe fakti që është shpallur park kombëtar indikon edhe të gjithë ta banorë. Në fakt, lumi Vjosa është ndër lumenjt më të mëdhenj, mos themi më madhi që ne kemi, me 272 kilometra i gjatë, buron nga Malet e Pindit në Greqi, dertet në Adriatik, ka dy degët kryesore, sikurse ju përmendët, Lengaricën dhe Drinos, dhe kalon mes enklavash, kalon mes enklavash të paprekura malore, kataraktesh, grykash, por dhe një deltë 2 kilometra, duhet të thënë, e gjerë, që është mjaft e gjerë, 2 kilometra janë shumë. Dhe ka edhe fole pelikanësh, dhe në deltë, në pjesën, në daljen e deltës, në Adriatik. Dhe mbi 1100 specie, a kanë qenë këto disa prej arsyeve pse ambientalistët e huaj, për shembull, përmendim rolin që shoqata ambientaliste e huaj amerikane Patagonia ka pasur për marrjen e këtij vendimi, ose ju si ambientalist, fakti që ka qenë me gjithë këto të dhëna, me gjithë këto specie dhe një, domethënë, një lum, sikurse ju përmendët, me gjithë këto specie për të mbrojtur, për këtë arsye keni ngritur zërin? Pa dyshim, kjo është filesa, po gjithmonë është parë e lidur ngushtë edhe me perspektivën e zhvillimit të kësaj hapësire. Dhe këtu duhet të thënë se ju përmendët
Patagonia. Patagonia hyri më vonë në këtë, po e quen betej për Lumidiosa, që të ketë rjedhet lirë dhe në Adriatik. Por, e nisur si fillisht nga cmim që se ajo këshu ka qenë për jetë, por u pa një ndëryre e mundshme nga qeveria duke ndërtuar një kaskad hidrocentralisht aty. Dhe ajo nga cmoj kauzën që atere duhet par në aspektin e mbrojtjes natyres që të kemi ca gjëra naturale, jo, nuk mund të njeri u kudo pra të, me ndërtime, me beton, me tira, tira, për arsye se e cënon atë që quhet zhvillimi qëndrueshëm. Kjo ka qenë piknisja dhe për rrëfyrës të së vërtetës në kuptimin e aktorëve, kjo erdhi në një farë mënyre ky interes i jashtëzakonshëm me përjashtim të shkencëtarëve tanë të Kërkuzëve, që gjithmonë kanë bërë kërkime, po më pak kërkime a bërë në Vjosë, krahasim me zonat tjera. Iniciator, për mendimin tim, pra është pak a shumë si kauze e nxitur e inkurajuar nga komuniteti ambientalist europian. Dhe këtu duhet përmendur, pa dyshim, organizatën kryesore River Watch, pra ajo që vëzhgon lumejt në mbar botën. Kanë ndikuar edhe ajo? Ata janë iniciatorët e kësaj kauze për ta mbrojtur Vjosën si një lum pa diga, pa hidrocentrale, po me rrjet lirë. Dhe Euronatur, që janë të dy bashkë, kanë operuar. Dhe këtu mund të sjellë edhe një fakt për këtë gjë. Në takim me komisionerin e mjedisit në Bashkimin Evropian, Potocnik, mbaj mend, diku nga vitet 2010-2011, kemi qenë në Bruxelles, edhe një a dy organizata tjera nga Shqipëria, pra ishte në rajon në Ballkani, takimi, dhe në këtë takim, pikrisht uli Lichtenman, Ekelman, është më sakt, për në që është në Gjermanisht, bërë një prezentim për hierarkinë e ekosistemeve të lumenjve në zonën e gjithë Ballkanit, dhe në këtë prezentim që bërë para komisionerit, e paraqiti Vjosën si me pikët maksimale më të larta në gjithë hierarkinë e ekosisteme më të pasura në zonën e Ballkanit. Dhe aty unë për vete mora një ngacmim që përsa ko ne kemi këta aset që nuk e dinim që e kishim kaq të vlerësuar, ndërkombëtarisht duhet me u marrë me mbrojtje dhe të jetë si e tillë. Dhe që atëherë filloi një angazhim sistematik, pra gati më shumë se 12 vjet që ka qenë në qendër të vëmendjes kjo. Dhe më pas ne filluam, duke qenë se jemi, siç na prezantua dhe ju, aktivistë, ne pa dyshim që duhet edhe të reagonim dhe reagimi i parë ka qenë me mbrojtjen e kanionit të Langaricës në 2014-ën, ku bashkë me disa shokë të tjerë, edhe persona lokal nga komuniteti, pra nga Petra, që është pranë në derdhit të Vjosës, të Langaricës në Vjosë, u organizuan protesta, dhe këtu në Tiranë kanë qenë dy protesta goxha të rëndësishme. Për mbrojtjen e lumit Vjosa, në 2014, për mbrojtjen e një dege të lumit Vjosa, që është Langarica, kanioni Langaricës, po për ndërtimi hidrocentrali, ku që një betej që vazhdoj, dhe është një, nuk mund të themi një fitore, po është një angazhim që nga cmoj pasaj edhe atë mentalitetin që duhet të duhet me bë shumë aktor për këtë gjë dhe me mbrojt këtë aset që kemi. Pra një pasurie veçantë që në nivel europian ka një vlerë veçantë, pra që ka të bëjmë atë që quhet lumi i egër. Dhe një parkomtar lumi i egër është shumë interesante. Përse është lumi i egër, në çfarë kuptim? I egër tani, kjo është një term që tregon që është rjedhja është natyrale si çka që në që kur është krijuar. Pra, nuk ka pengesa, nuk ka ndryrje, nuk ka ndryrje për të penguar atë rjedhjen e lirë. Dhe, natyrisht, kjo ndryrje do të devijoj edhe nga i ekosistem që është natural, e shumë i pasur i zonës, si që përmëndët dhe ju, me kaq shumë specie, 1100 specie, me specie endemike, e shumë e radhë. Dhe, kjo në kjo ndërryje pasaj do të trajtonte këtë lumë si
çdo pasurinë natyrore ku njeriu ka ndërhyrë dhe ka deformuar ekosistemin, natyrën, ka cënuar biodiversitetin dhe në këtë kontekst pikërisht për këtë mendojmë që kjo që fatmirësisht mendoj që është me shumë interes që edhe qeveria arriti që ta kuptoj që nëse shpallet parkumtar është një aset i mirë për, edhe për komunitetin, për veç se natyres, edhe në fund qeveria, Ministria Mjedisit, Zonja Kumbarova, besoj është angazhuar seriozisht për këtë, do shtë edhe vetë Kryeministri Rama ka gjykuar që në raportin midis ndërtimit të dy hidrocentraleve aty krahasuar me të ardhurat shumë të mëdha që mund të ketë zona duke u shpallur parkomtar, pra duke shtuar një vlerë të ekonomisë të turizmit, e cila gjeneron shumë në një vend si Shqipëria dhe kjo është trendi, pra gjithmonë ka ardhur duke u rritur është kolonë kryesore turizmi, zhvillimi i turizmit në Shqipëri dhe duke gjykuar edhe në planin makroekonomik, dele domosdoshme, po të bësh analizën e thelluar, duke shmangur çështje të klientelizmit e kështu me radhë, ishte një rrjedhje e natyrshme ardhja në një vendim të tillë të shpalljes vjosës parkomtar. Dhe padyshim tashmë ka sfida sa të duash, por besoj që edhe nëse do të vazhdoj ky angazhimi i shoqërisë civile, i qeverisë, i aktorëve të tjerë, Patagonia padyshim është një aktor shumë i rëndësishëm që u fut. Por edhe aktorë dhe organizmat të tjerë, dhe institucionet të tjera. Absolutisht, më thënë, është e vërtet një vlerë e madhe inkorporimi në këtë kauz i Patagonias, e cila ka një reputacion ndërkombëtar të jashtëzakonshëm në çështjen e mbrojtjes natyrës, madje duke e futur aty edhe elementet promocionit të saj, që ata janë të fuqishëm në pipajën mediatike, dhe do të shohim gjëra interesante në këtë gjë, por duhet të mos ketë asnjë tërheqje, domethënë ajo që u nis duhet të vazhdojë fuqishëm se ka dhe probleme të shumta aty, siç është çështja e ndotjes nga ujrat e zeza, si që është ndotja nga bujësia intensive, me qënëse... Ka dhe problematika tjera që përshënon, jo vetëm hidrocentrale, dosë. Ja, fatmirësisht nuk është bujësi shumë intensive, pra ndotja nga bujësia relativisht është e vogël, por duhet shkuar dhe një bujësie më të qëndrushme, pra që mos ketë rjedhjet kimikatëve, se dihet që lumenjt ku donë botë nga bujësia ndoten shumë, por duke u shmangur një bujësie intensive në këtë zonë, pra duke orientuar dhe një bujësie më dashamirëse me mjedisin, bujësie organike, do ishte shumë me interes, e kjo e lidur pastaj me një support për fermerët që ushtrojnë këtë lloj aktiviteti, pra kësaj bujësie, që të shmangit pra ndotja e lumeve nga kimikatet e ndryshme edhe tjetë vërtet një lumë, shumë natyral që ta meritoj të rjedh i lirë, si kurse ka thënë zoti Dikapo. Brandin, exact, ta meritoj brandin parkomtar. Dhe kjo e lidur pasaj me anën ekonomike, me zhvillimin e bujtineve, me agroturizmin, me shumë lloje të turizmit, me rafting, kajake, është ka shumë larmi të aktiviteteve turistike në zonë, sa që unë mendoj që si vjet do të kemi një fluks turistësh edhe për shkak të vëmendjes ose jehonës që ka zgjuar shpallja e vjosës parkombëtar në mediat më prestigjioze, mediat e huaja. Ato i kanë bërë jehon këtij lajmi dhe ka qenë një vendim që simbolikisht është firmosur, është bashkëfirmosur nga kryeministri i vendit por dhe nga kreu i shoqatës Patagonia në Mosgaboj, ai ka mbajtur dorën teksa në shkruante. Patjetër, po. Për të simbolizuar në këtë mënyrë dhe kontributin që keni dhënë ju si shoqata ambientaliste për mbrojtjen e mjedisit, ekosistemit që ne kemi. Në fakt jeni për të përgëzuar për motivin e mirë që ju keni për të mbrojtur natyrën, për të mbrojtur të gjitha ato pasuri të bukura që ne kemi, sepse në një sipërfaqe kaq të vogël prej 28.000 kilometra shkatror gjen thuajse gjithçka, edhe jo vetëm male, lumenj, liçene, dete, por edhe në një sipërfaqe të vogël të ndërthurura, kodra, mjaft të bukura. Edhe e rëndësishme është që ne timbrojmë. Sa i dëmtojnë hidrocentralet këto? Mbi to janë ndërtuar tre hidrocentrale përmendim, Kalivaçi, mos gaboj Lengarica. Jo, Kalivaçi nuk ka filluar të ndërtohet, por thjesht është ndërtuar pjesërisht më përpara. Në rrjedhin kryesore të vjosës nuk ka, dhe kjo është vlera pozitive shumë e madhe, që nuk ka asnjë ndërprerje të rrjedhës
të lirë të lumit deri në Adriatik. Kështu që falë rezistencës që ju i bot në fakt. Një hidrocentral, domethënë që është u ndërtuar në Langaric, por edhe ai ka një rjedhje deri diku të monitoruar, të kontroluar edhe nga vetë organizmi bankës botërore IFC-ja që ishte pjesë aksionere aty është një histori e tij. Mos gaboj që shuhet. Po, po. Dhe hec kalivaç. Dhe është në një motorim pra atë ka një rjedhje uji, pra respektohet ajo që duhet të rjedhë një sasi e ujit duhet të rjedhë për të ruajtur ekosistemin. Pra është deri diku jo shumë që e prish imazhin e kësaj dhe ndërkohë është anulluar ndërtimi gati 30 heceve të tjera në gjithë luginën, sidomos në luginën e Shushicës, që është shumë interesante, edhe jo shumë e vizituar dhe eksploruar edhe për mungesë të rrugës, po tani që rruga është bërë aty do të jetë vërtet shumë interesante, pasaj që lidhet që këtu lidhet me Bregdetin i Jonit, është një magji e gjitha gjëja nga Drinosi, nga Shushica, nga Bënça, me kanionet e Nivicës edhe të gurën e Bënças që janë një mrekullim pak, se nuk duhet të dëmtohen. Pra, në gjithë të territor, të kesh një shtys të ekonomisë të turizmit, duke, pra, një turizm natyror, se turizm mund ka dhe turizm që ndot me disin me ndërtime, me intensitete, me të themi ndërtime betonën pa fund, edhe ai turizm është. Por turistët kanë dëshirë të vizitojnë natyrën më tepër. Ne jemi në një lloj turizmi që ata që do vinë të bëjnë turizëm aty do të flënë diku në ambiente bujtinash, në ndoshta dhe ambiente familjare të akomoduara mirë, do të ketë një ushqim organik që i prodhuar në vend, pra duke inkurajuar kështu dhe fermerët që do t'i prodhojnë këto, pra edhe ajo që është për mua shumë e rëndësishme është që njerëzit nuk do ikin më. Nëse ke këtë aset, më thënë dhe këtë rritje ekonomike, njerëzit nuk kanë arsye për t'i ikur që aty dhe për t'ardhur në Tiranën e zhurmshme. Normalisht, apo për të shkuar diku tjetër. Ata, njerëz aty do t'gjejnë paqe dhe do t'ketë madje besoj edhe shumë këthime mbrapsh të familjeve që kanë ikur për arsye të ndryshme, se realisht në shumë fshatra të zonës Përmeti sidomos ka një braktisje të madhe të fshatrave, shumë fshatra janë pothuajse të zhdukur, dhe unë nga pikpamja e zhvillimit të vendit, të zhvillimit të qëndrushëm, mendoj që pikri i shpallje park kombëtar, edhe pse qëllimi kryesor i parku kombëtar është të ruhet natyra, por duke qenë se ne në këtë lugin kemi shumë komunitete që jetojnë aty prej shumë shekujsh, do të ishte një aset i shtuar që do të ndikonte në një harmonizim të shkëlqyer të jetës së komunitetit, të cilët jo vetëm do siç ka ndodhur deri tani për ta pikur për ta shfrytzuar lumin, po për ta përdorur atë në mënyrën më të mirë të mundshme për të pasur një harmoni midis jetës komunitetit dhe jetës gjallë në ekosistemin e gjithë lumit Vjosa. Pra, ju jo vetëm të shironi që lumi Vjosa dhe zona përrethi të ruhet si një zonë natyrore e mbrojtur, por nga ana tjetër dëshironi që edhe këto zona të zhvillohen, sikurse thatë, për shembull, nëse do të gjeneronim turistë ose të kishim si sektorit ekonomis për shembull bujqësinë dhe turizmin, përsëri do të sillte të ardhurat të mjaftueshme për të mos ta parë si potencial vetëm aspektin hidroenergjetik, sikurse është parë Shqipëria që ne kemi mjaft lumenj dhe eja të krijojmë ose të ndërtojmë hidrocentrale. Kujtoj këtu vite përpara, mos gaboj 10-11 vite përpara, mbi Vjosën do të ndërtojë një projekt gigant nga një prej kompanive të mëdha zviceriane që do të vinte në atë periudhë për të investuar në të. Dhe fatmirësisht që nuk ka ardhur dhe nuk është krijuar ose si thatë ju në trupin e lumit ende nuk janë krijuar këto. Se hidrocentrale çfarë bëjnë? Ndërtojnë diga dhe pastaj pengojnë ujin e lirë që të rrjedhë dhe pastaj dëmtohen specjet në atë? Çfarë ndodh konkretisht? Nëse ndërtohen digat, nuk ka më lum, ka liqen. Pra, diga krijon një përmbyt një territor shumë të gjerë, përmbyt një territor shumë të gjerë me nuk e di sa gati 2-3000 hektar apo më shumë në për shembull në një nga hidrocentralet e Kalivaçit. Edhe në këtë liqen pasaj uji është i ndenjur, uji është i ndenjur. Këto specie ngordhin ndoshta. Nuk ka më specjet natyrore, nuk janë më prezente aty, mund të dikush thotë që po do futet një peshk artificial,
Mba, ai peshku zakonisht që shkon më shumë në këto e liqeneve, balgjëri, nuk janë në shijen e konsumatorëve, nuk ka vlerë turistike, dhe në këtë kontekst është një gabim i madh. Zakonisht kur jepet një ide për të ndërtuar një hidrocentral, ato që bëjnë vlerësimin e ndikimit në mjedis nuk marrin shumë në konsiderat pikërisht faktorin që është edhe kosto mjedisore, e përjashtojnë këta, edhe logarisin vetëm sa kilovat fitohet, sa energji shitet, por duhet logaritur dhe humbjet që ke. Edhe dëmin që ndos, por, nëse dëmtojmë këto pasuri natyrore, këto mrekulli që vetë Zoti, natyra, domethënë ka krijuar dhe ndër vite pastaj që i ka modifikuar, por jemi projektuar në mënyrë të tillë që shijojmë natyrën. Ja përse tashmë fillimisht në vitin 90 një pjesë e popullsisë dëshironte të vinte në Tiranë ose në qytete të banuara të populluara më tepër, ndërsa sot po i drejtojmë sy, po i kthejmë sy drejt natyrës, drejt vendeve të qelbëruara. Është akoma dëshira, është dëshirë se duhet parë, nëse nuk investohet aty në drejtim të shmangjes ujërave të zeza që derdhen akoma në vjosë, edhe nuk është ndonjë gjë që nuk mund të realizohet. Edhe është gjë pozitive që kryeministri e shpalli vetë që tani do të hidhen 80 milion euro për këtë gjë. Dhe kjo është një goxha. Këtë një fonde, kush do t'i përfitoj këto fonde? Do t'i përfitojnë bizneset përreth që t'i zhvillojnë, që t'a pastrojnë për shembull lumin, t'a mirëmbajnë zonën përreth, ekosistemin? Mund të jenë, për mendimin tim, mund të jenë edhe kompani shtetërore ose në bashkëpunim me kompani private, po nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ato paratë që do hidhen aty të jenë në funksion të zhvillimit. Pikërisht në funksion të kësaj ideje që ai të jetë një vërtet një park kombëtar. Pra, kur shkon aty të shmangë çdo lloj ndotje, këtu kam parasysh edhe çështjet e tjera të mbetjeve kështu me radhë, të menaxhimit të mbetjeve në zonë. Pra, aty kërkohet një ndryrje fuqishme dhe besoj se kjo do ndodhi, për arsye se nuk ka një arsye për të menduar ndryshe. 80 milion euro nuk janë pak, shpresojmë që ato të investohen. Vetëm fillimi duhet investuar akoma më tepër, siç e përmenda, dhe në çështjen e menaxhimit të mbetjeve, se ka shumë prenj aty që furnizojnë vjosën që ato komunitete që janë aty edhe e përdorin edhe për të hedhur mbetjet e kështu me radhë. Por unë mendoj që kemi të bëjmë edhe një komunitet me nivel kulturor të mirë në atë zonë, kemi prasysh përmetarët e gjithë shkatrat. Besoj që do të nëse komunitetit do të bëjmë aktor në mbrojtjen e parkut kombëtar që tashmë u shpall, do të kemi një risi në këtë gjë që unë mendoj, besoj që kjo duhet të përsëritur në zonat të tjera të mrekullueshme që ka vendi, në kuptimin e parjes jo vetëm si hapësirë, si territor, si përqindje të parkut kombëtar, që thuhet që edhe do rritet deri në 30%, shumë mirë do ishte, por në funksion të një bashkëtese të shumë të mirë midis komuniteteve dhe natyrës. Dhe kjo e parë në një plan kombëtar, do të, për mendimin tim, do të mjafton dhe që një Shqipëri me këtë teritor të mrekullueshëm me kaq pak banorë sa ka, 2-3 milion, nuk ka nevojë të merret me industrira të rënda, me zhvillime. Mund të zhvillojmë këtë sektor turizmi. Me zhvillime që nga, domethënë, ndërryn fuqishëm në natyrën dhe shkatrojnë atë. Dhe pastaj shkatrojmë. Për syse, edhe në interes të banorëve të këtij vendi, nuk është kjo e ardhmja. Pra do të mendojmë edhe për brezat më pas, jo vetëm për të tashmen, të mendojmë se si do të jetë natyra dhe në të ardhmen, që ta mbrojmë ato ekosistemin. Për shembull, kemi parë vitet e fundit është zgjuar interesi të huajve, i turistëve të huaj, vinë nga Franca, nga Polonia, nga të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Unë vetë personalisht i kam parë dhe dëgjuar edhe në Theth, për shembull në Thethin e Largët, aty ju pëlqen natyra e bukur, ndaj dhe vinë. Dhe ata kërkojnë paralelisht me këtë natyrë të bukur dhe infrastrukturë të mirë. Dhe është mirë që nëse ne mbrojmë natyrën, ekosistemin, sikurse ju thatë, kjo do të jetë në të mirë, jo vetëm të vendit, por edhe të gjithë mbrojtjes së natyrës dhe të zhvillimit sektorëve kryesorë. E shoqëruar kjo edhe, siç përmendët ju, me një infrastrukturë të pranueshme, nuk po themi që të jetë highway, do të thënë autostradë, po një rrugë e pranueshme që të ketë një lëvizje normale do të ishte shumë në favor
Dhe këtu për shembull jo pa qëllim komunitetin e Shkodrës është ngritur për shembull për çështjen e rrugës Dukagjinit, e cila mund të ishte një vektor, një degëzim shumë interesant për zhvillimin e turizmit në një hapësirë me një natyrë të mrekullueshme. Zoti Ferruni, dhe ka shumë vende të tjera në Shqipëri, kudo. Kemi vende në gjithë territorin e saj. Dhe sa i përket mbrojtjes së natyrës, një ndër aktorët e mirënjohur të Hollywoodit, sikur se përmendëm, Leonardo DiCaprio, dhe ai njihet si ambientalist, si një person që e do shumë natyrën, shpeshherë ka ngritur zërin për vjosën, për mbrojtjen dhe në momentin që është marrë ky vendim historik, ai është shprehur që tashmë jam i lumtur dhe i gëzuar që ky vendim historik është marrë dhe tani lumi vjosa do të rrjedhë për gjithmonë i lirë në Adriatik. Është një vendim që na gëzon të gjithëve. Që të mbrohet natyra, ekosistemi. Një pyetje të fundit, sepse jemi në limitet e kohës, sa i përket faktit që ambienti natyra shpesh kërcënohet, a është faktori njeriai që po e shkatron planetin Tokë dhe çfarë mund të bëjmë ne, të gjithë si qytetarë për ta mbrojtur atë? Po, pikërisht unë e marr si referencë këtë që u bë me lumin e vjosës, në raportin e vendimarrjes me natyrën. Dhe duke marrë në konsiderat edhe ndryshimet klimatike, e bëjnë më të domosdoshme që të ruhet natyra, se kjo ka të bëjë me zhvillimin e shoqërisë njerëzore, me një jetesë normale në të ardhmen. Nëse ndryhet në natyrën siç ka ndodhur deri tani në shumë vende dhe kudo në shkallë globale madje, nuk ka një perspektiv ky planet në këtë kuptim. Do më thënë se çështja shumë e thellë se e mendojmë ne. Shkencëtarët ngrejnë alarmin. Sigurisht, sigurisht. Dhe në këtë kontekst, ruajtja e natyrës, në kuptimin e ruajtjes këti raporti kaq madhor që ka të bëjmë ndryshimet klimatike, merë një vlerë shumë të rëndësishme rrugëtje natyres. Ngroja globale. Dhe këtu, mi qënë se përmondet edhe dëryrën e njeriut në vendimarin e ti, duke e lidur po edhe me parkun komtarë vjosën, në zdalin shumë nga tema, është vijushmëria e kësaj, për se ka parku komtarë është deri në deltën e lumit vjosa, dhe aty ka edhe një faunë të jashtëzakonshme shumë të pasur, sidomos me shpendët, që janë prapë element shumë rëndësishëm, pelikanët, dalmat, që është tipike habitati saj në atë zonë. Mirë po këtu tani, duhet parë e integruar kjo edhe me pjesën tjetër, me vazhdimin e saj, që kemi parkun tjetër natyror, dhe më thënë nga vjosa në nartë, ku prapë ka një ndëryre që mendoj që e dëmtonin qike edhe këtë parkun kombëtar të vjosës. Për arsye se aty dikur vjosa e ka pasur atë derdhin e saj, pran vendi ku do ndërtohet aeroporti. Pra, është një çështje tjetër, nëse aeroporti ndërtohet e cënon shumë këtë pjesën. Ky aeroport është folur që nuk do ta dëmtoj këtë park kombëtar ose natyrën. Nuk e di kush ka folur që nuk do ta dëmtoj, se ambientalistët janë njerëzit që kujdesen më shumë për këtë dhe kanë bërë studime për këtë dhe ka eksperjenca edhe ndërkombëtar, thonë që e dëmton. Teksa është bërë projekti në fakt është marrë dhe mendimi institucioneve të cilat janë shprehur që të mos preket ajo zonë e mbrojtur, për zonat e mbrojtur. Unë këtu nuk jam përfaqësues institucioneve. Tani shoqëria civile ka një mendim ndryshe dhe nga eksperjenca ime gati 30 vjeçare, shumë kauza të cilat janë marrë vendimarrje pa pasur një sinkron, një pranueshmëri nga shoqëria civile. Në fakt, duhet jeni dhe ju si aktor dhe faktor që të merë një vendim kur tekst të bëhet. Kanë quar në dështim, dhe kjo tashmë nuk është dëshirë, kjo është edhe ligjore, pra pjesëmarrja e publikut në vendimarrje është detyrim ligjor, është konvent ndërkombëtare. Ju sigur për interesit dhe të merë një pjesë në të. Për themi për investimet, për ndërtimet që kanë bëjnë me impact në mjedis. Për investimet strategike. Absolutisht, në këtë rast, shoqëria civile duhet të jetë aktor dhe në rastin e aeroportit, shoqëria civile, ambientalistët që janë, themi, avanguard për mbrojtjen e natyrës,
E kanë studiuar më thellë atë dhe thonë kanë ndikim. Keni shprehur dhe ju mendim. Një fluks avionësh intensiv që kalojnë atë zonë, ajo që përmendëm bashkë, nuk mund të kalojë më pelikan aty apo flamingo etj etj. Domethënë, pra, ajo atraksion që ka ajo zonë që është gjithashtu parkomtar, do të zhduket nga kjo. Dhe ikën një segment i vjosës parkomtar nga atraksioni që ka si parkomtar. Pra, dhe këtu, më lejo të shtoj edhe gjithë tjetër. Sepse jemi në limitet e kohës, po. Vetëm 30 sekonda, një çështje tjetër shumë e rëndësishme që unë e shikoj të lidhur, është pak, vetëm 700 metra larg lagunës Nartës, që po synohet të bëhet një park i fuqishëm fosil, me naftë, me gaz, e kështu me radhë. Edhe kjo është një diçka tjetër që përsa themi që kemi një zonë turistike këtu, nuk mundet krahas saj të kemi edhe një zonë me ndotje të jashtëzakonshme. Do të takojmë përsëri në çështje të tjera të ndjeshme, sikur se thatë për këtë park që do të ndërtohet për shembull në Nart ose për mbrojtjen e mjedisit në këto zona të tjera. Do të takojmë dhe herë të tjera në këtë studio do të flasim edhe më gjerësisht. Ju falenderojmë për të gjithë opinionin, analizën e detajuar që keni bërë, edhe të gjithë mendimin tuaj që keni dhënë sot për vjosën parkomtar, edhe për punën e madhe të mirë që ju bëni. Ju përgëzojmë për këtë. Faleminderit. Falenderoj dhe përfitoj nga rasti, të falenderoj pa fund njerëz, organizata të vendit Eko Albania, ndër më kryesorët që është marrë më tepër me këtë, po edhe organizata ndërkombëtare dhe shumë individë të tjerë, siç përmendë ju dikap, jo, po edhe këtu shumë personalitete intelektuale janë marrë shumë me vjosën dhe meritojnë të gjithë një falënderim. Për shkak të ndikimit që kanë edhe këto organizma ose këta, po themi këta persona në të gjithë arenën ndërkombëtare. Ju falenderojmë, suksese në punën tuaj.